Një mbrëmë të ndruar teleshikues të televizionit Adria Network. Kemi në emisionin Adria Sport në këtë tren sportive dhe ndryshe nga e tjera sonte kanë ftuar dy vajza, dy atlete, dy sportiste, dy bukuroshe në studio. E nisim pa u mbukur prezantimin e tyre. Janë Nikoleta Prenga, njëkohësisht dhe Ortisa Abazaj. Dy sportiste dhe njëkohësisht, siç e thashë më parë, janë arbitrat e Kolegjiumit të Tiranës, por që janë nga Durrës dhe kanë ardhur të flasin sonte në studion tonë. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma jeton. Faleminderit shumë për ftesën. Mirëmbrëma Ortisa. Mirëmbrëma. Faleminderit për ftesën. Është mirë se u gjeta. Faleminderit. Është rast ndoshta dhe unikal pak në për Durrësin, po edhe i veçantë pasi edhe në studio tjetër nuk është se kemi parë arbitre femra të jenë të ftuar në emision dhe të flasin për eksperiencat e tyre. Unë do doja diçka, dija diçka më shumë rreth arsyes se pse jeni, pse keni zgjedhur këtë profesion, duke parë edhe përsëritjet që ka këtu kampionati ynë, por dhe çfarë ka shtyrë dhe çfarë mban akoma në këtë profesion, pasi siç thashë më lart edhe presionet qofta të jashtme janë të vazhdueshme. Tani jam me Ortisën, duke qenë se ka një ndoshta eksperiencë më shumë dhe ka bagazh si edhe si është akoma atlet me ekipin e Teutës. Shikoje ton, nuk mund të them se arbitrimi ka qenë çështje pasioni, jo vetëm për mua, por për të gjitha vajzat që e ushtrojnë tani këtë profesion, për vetë faktin se futbolli në radhë parë nuk është sport për femra. E dyta, nuk kemi pasur kampionate. Ka ekipe femra. Tashti po, flas që në fillimet, meqense më pyete si ka qenë. Vitet më parë. Nuk mund të themi se ishte çështje pasioni, tashti po, është kthyer në çështje pasioni. Na mbjetet ku stërviteshim, na ka ardhur kryetari i kolegjumit Durrësit Servet Bogdani dhe na ka thënë që nëse keni dëshirë, ka hyrë dhe arbitrimi i femrave këtu në Shqipëri, na shpjegoi disa gjëra në lidhje me këtë profesion dhe ram dakord me atë mendimin ta provojmë edhe një herë si kështu nisi domethënë profesioni. U ambientuam me kushtet e lojës, të fushës, e të gjithave. Përgatitjen fizike e kishim shumë të mirë, përderisa unë jam atlete, Koleta me hedhjen e shtizës. Normalisht që vinim nga bota e sportit, nuk vim nga rruga, si të thuash. Pak e nga pak nisi ajo dashuria, si të thuash, lindi dashuria për këtë profesion. E shikoja që e ndjeja të nevojshme të pak të njerë një aftë të dilja në fushë. Pastaj filluan ato problematikat, sharjet, ofendimet, dhënjet e vendimeve që normalisht her-her ishin gabuara, her-her sakta. Okej, e kuptojmë këtë pjesën, është më shumë të themi nisi si diçka për duke qenë se e shikoni dhe e patë tani akoma më shumë e ndjeni, por duke qenë se ju jeni edhe atletë, vazhdoni sportin, ndërkohë që Nikoleta është atletë ndërkohë me një sport tjetër. Po. Dhe njëkohësisht pothuajse një kohë besoj keni filluar ju të dyja ushtrimin e profesionit të arbitrit. Ju jeni më herë në moshë dhe si e shikoni këtë profesion dhe a keni një dëshirë për më lart? Atëherë unë kam qenë ish në zonë se tek mjeshtria sportive Durrës. Çdo pasdite ja kishim aktivitetin tonë të stërvitjes nga ora 3 me 5. Atje u njoftëm me kryetarin e kolegjumit të Durrësit Servet Bogdani dhe na tha që është hapur një risi arbitrazhi i femrave në Shqipëri. Në fillim na u duk diçka interesante sepse ne femrat s'kishim lidhje fare me futbollin sepse unë kam qenë në hedhje shtiza. Në fillim kam arbitruar tek fëmijët. Loja më dukte diçka shumë ndryshe sepse nuk di as rregulla as diçka. Pastaj fillova duke u mësuar me djemt dhe në fillim më dukte diçka vështirë. Tani më është bërë si pasion, se sa më shumë sa të e kuptoj këtë pjesë, por duke qenë se jeni dhe studente, sa të le hapësira të bësh një jetë të rregullt si një vajzë e moshës tënde, por edhe të vazhdosh studimet, që pasi jeni edhe për edukim fizik apo jo? Dhe të vazhdoni dhe me tjeni dhe të gjykoni ndeshje? Unë jam për edukim fizikë dhe nuk e kam shumë problem këtë pjesën që të kemë edhe mësimet edhe ndeshjet, sepse jemi mësuar, jemi stërvitur me këtë gjë. Jeta ime nuk është si gocat e tjera, që mund të kemi jetë nato ose diçka më ndryshe, sepse çtu në diel jemi të përkushtuar këtij profesioni dhe presimi nga qasin qas që të na lajmërojnë që kemi ndeshje. Besoj me zgjepisjeve. Po, normalisht.
Për ti sa ju përveç fakt që jeni atlete, gjikoni dhe ndeshje, ndokoni edhe nën. A ju pengon të qenë njërit të prind dhe me angazhimet në këtë lloj profesioni? Jo, absolutisht, sepse jam mësuar me këtë pjesë dhe nuk më bën përshtypje fare. Se pjesën e atletikës e kam çështje pasioni, e kam të lindur. Dhe duke qenë se kam të lindur pjesën e atletikës, nuk e ndjej fare, domethënë pjesën e arbitrimit. Një shtunë e diel që angazhohemi në ndeshje për mua nuk ndikon fare. Dhe me pjesën e familjes normalisht jam mësuar sepse e kam krijuar familjen shumë e re, moshën 17 vjeç e kam lindur djalin e parë, kam dy djem. Dhe nuk është se më bën shumë përshtypje, por siç e tha dhe vajza Nikoleta që të shtunën të dielën që njerëzit argëtohen, dalin, shëtisin, dikush frekuenton një lokal natë, dikush sipas mënyrës vet, gjithsecili, kuptohet neve jemi të angazhuara me këtë pjesë edhe normalisht dhe na mungon nganjëherë, po atë ditë që ne nuk marrim ndeshje themi po pse s'marrim ndeshje. Sa një ndeshje në javë? Varet, edhe më shumë se një ndeshje në javë. Zakonisht fundjavave jemi të aktivizuara tek Superliga e femrave, që bëhet zakonisht ditë shtunave, ka raste edhe ditë dielave luhet. Aktivizohemi një herë ose dy herë në javë në kategorinë e tretë, që e kemi çdo javë këtë. Dhe ndonjë ditë tek moshat U17, U19. Sa vështirë është të gjykosh? Jemi në aktivizim, pothuajse gjithkohës. Duke qenë se fakti që jeni femër nuk është ashtë lehtë besoj të ngjosh dhe shajt apo vendimet që vijnë nga publiku, por ndoshta edhe nga sportistët. Megjithëse me sportistët ndoshta është më lehtë pasi edhe mund ta nxjerrin nga loja, por me tifozët. Me tifozët, me thënë drejtën, shumë e vështirë është, edhe me lojtarët, edhe me tifozët, edhe me trajnerët. Fillimi ka qenë jashtëzakonisht i vështirë dhe vazhdon të jetë i vështirë për sa i përket futbollit që luhet në Shqipëri. Normalisht dhe ti duhet ta di se sa i vështirë është, sepse më tepër e marrin si fush betejë jo si lojë. Sado që po mundohemi që po futet dhe imazhi femër në stadiume sa më shumë, prapë është ajo pjesa që unë një femër, kupton, unë një femër. Normalisht peshherë na thon dhe shkon shtëpi për gjellën, ë? Akoma nuk besojnë në aftësitë tona që mund të arbitrojmë siç arbitron një mashkull, arbitron dhe një femër, se nuk ka ndryshim shumë të madh. Po, mendoj se në femrat ndoshta nuk është tek arbitrimi, por a ka ndryshim të arbitrosh në kategori të ndryshme me mosha dhe femra, kush më vështirë të gjykosh? Shikor tisën, sa më e lartë të jetë kategoria, siç po quajmë të dytë para apo Super League, aq më të edukuar janë lojtarët. Pastaj sa më ç'është kategoria e tretë, që janë edhe tek moshat nuk është, po. Tek femrat është katastrofë. Se është katastrofë më tepër, jo vetëm në atë që mund të ketë sharje ofendime apo ashtu, po akoma nuk dinë të luajnë futbollin mirë. Është shumë e vështirë për të ndarë faullet, për të lodhin... Shqesë interpretimi apo më shumë karakteri? Akoma në Shqipëri nuk është se është një futbol profesionist tek femrat, është akoma futbol amator. Femrat nuk kanë akoma nivel një kategori është tek femrat, dhe sa jashtë janë të ndarë në kategori. Pra ndarë është dhe e vështirë. Po sa të... Me që kemi parë dhe kemi vënë edhe të kë femrat janë edhe moshe vogël, besoj deri diku ndikon edhe kjo, pasi janë papjekura dhe si nga ana personale po edhe sportive. Po pa tjetër, sepse ka ekipe që ka lojtarë me eksperiencë shumë të madhe, si për shembull Vllaznia e Shkodrës që është i disa TV që del kampion, ka dhe vajza tjera si për shembull ekipi Dajti që sa po është krijuar dhe ka goca shumë të vogla që s'kan eksperiencë që të lozin si që mund të kenë ato. E përse. A që kotë duke qenë se thatë, keni filluar në kategoritë inferiore, absolutisht nështë në male kur fillon karrierën, por të këmoshat, duke qenë se janë fëmi, të kushtat mëdjeta dhe unat mëdjeta, a ka dhe presionën nga jashtë, nga prindërit, sepse prindërit ndjekin ndeshjet, ndjekin fëmijët dhe edhe një moment që mund të jetë një fall diskutueshëm apo një karton i merituar është gjithmonë i turrë në arbitrit. Sigurisht që ka tek fëmijët, po në fillimet tona të profesionit më vinte faktikisht nga një herë shumë keq, sepse
Herë-herë si të thashë e jepja vendimin të saktë, herë-herë të gabuar dhe më drejtoheshin prindit shpeshherë dhe më thoshin që nuk është gjunaf, ai fëmijë është lodhur. Nuk është gjunaf që ti t'i japësh një vendim. Zgjaj pa që thonë për diësën e fëmijës. Po, diësën e fëmijës. Po, tash ti nuk i kemi më fare ato probleme dhe nuk as më ka rastisur më fare që tani që të arbitroj tek fëmijët. Po, ka qenë vështirë shumë tek fëmijët, sidomos me prindrit. Prindrit kanë qenë shumë problematik, se nga tifozët e nga këto nuk është. Gjithsesi janë ndodhen në Superligë më në kampionat të fëmijësh. Ndodhin. Nikoleta. Jeni tashmë jeni antar apo trupe kolegjumit të Tiranës? Pse të Tiranës dhe jo të Durrësit? Në fillim kemi qenë antare të kolegjumit të Durrësit. Në Tiranë shkuam sepse Tirana është kolegjumi më i madh në Shqipëri. Atje nuk ishte femra fare. Edhe më ortisën donim që të bëshim diçka njërisi, që edhe kolegjumi Tiranës pse mos të kishte femra. Ortisa ka kontaktuar me kryetarin ton Bujar Pregja, dhe më pas kanë vajtur dhe unë. Atje na kanë trajnuar më mirë se këtu. Edhe ndeshje dhe aktivizim kemi patur më shumë. Më shumë. Se edhe femra s'ka. Duke shkuar në Tiranë jemi ngrejtur më lart nga ana personale. Kush ndryshimin dhe mjetë të kolegjumit e Durrësit të Tiranës? Po shiko, Ortisën, në kolegjumin e Durrësit ne u bëm shumë vajza. Normalisht, si kolegjum mori shumë famës, për arsye se arritëm nga gjitha kolegjumet që kishte Shqipëria, vetëm Durrësit kishte 12 vajza. Por filluan pak najësit. Nuk po kishte, sepse nuk e përballonin, aq ndeshje vinin. Më kupton, dhe momenti që vinin aq pak ndeshje, fillun kontraditat midis njëra tjetrës. Më kupton? Dhe një ditë për ditëve me biseduam me koletën sikur të shkojmë në Tiranë, kapim një kush është kryetar kolegjumi atje. Folëm me profesor Bujarin dhe thotë që Ortisa nëse do më formosh një treshe, sigurisht që unë jam dakord që të vini me neve në Tiranë. Bashkë me mua erdhi Koleta dhe motra e saj, Lenca Prenga. Deshin e parë që keni gjykuar dhe atë tensionin, frikën, pasi detyrimisht ndeshja e parë ka dhe nga kesën emocionale. Direkt sa shkuam në Tiranë, Bujari, profesor Bujari na aktivizoi në kategorinë e tretë dhe ndeshja jonë e parë ka qenë në Vllaznia me Drinin, ë? Po, Vllaznia B me Drinin, kategoria që zhvilloi në kompleksi Kamës. Unë kisha shumë emocione sepse ishte ndeshja e parë që arbitronim kategori 3 dhe tek meshkujt, sepse tek femrat ishim mësuar që merrnim çdo javë. Edhe na u dukte diçka e pabesueshme. Kur hyrëm fushë ishim gjithë tension, gjithë frikë, emocione kishim shumë minutat e para. Më pas fillum edhe u njoftëm me lojën, u njoftëm çfarë futbolli, çfarë lojë u bën atje dhe u ndjeshim shumë të sigurta në vendimet dhe gjërat, edhe nuk na u besonin që ishim aty. Sa në moment që jep një, sepse është janë normale dhe gabimet, më jep një vendim jo i sakt, i pa apo një fallu pa qenë dhe një 11 metra që se ekziston. Po. Sa e ndjeni dhe a shikon arbitrin në syrin e saj që shiko gabova dhe ndoshta ndikojnë në ndeshje, apo thjesht mbarimi ndeshjes mbaron aty dhe reflektimi apo dhe gjykimi pa ndeshje. Duke qenë se gabime ndodhen, nuk është se mos themi që janë qëllimshme. Tash i përsa i përket vendimeve që japim fush, neve mundohemi që t'japim vendimin e duhur. Pastaj se ndodh një gabim njerëzor, siç mund t'i ndodhi çdo kujt. Ndodhen kampionate shumë të rëndësishme europiane, jo. Bravo, kështu që nuk është se ashtu ne mundohemi të jemi të përqendruara në maksimum, mundohemi të japim maksimumin në fush, që vendimet të jenë sa më të drejta. Gjithmonë femrat faktikisht janë pëlqyer në arbitrim, e dëgjoj shpesh edhe nga trajnerë dhe nga ashtu, që thonë ju femrat, ju vajzat jeni shumë të drejta në fakt do të pyesja për këtë, a kanë shfaqur themi interes apo edhe kënaqësi trajnerë të paktën sepse trajnerët janë ato të parë që ka që shfaqin kënaqësi, ka që shfaqin pak kënaqësi. Gjithmonë ndan kot, por gjithsesi flasim për shumicën e rasteve nuk kemi pasur probleme. Madje unë kam arbitruar në kategori 2 disa ndeshje dhe jam pritur jashtëzakonisht mirë. Ndeshja ime e parë ka qenë në kategori 2 ka qenë tek Skëndera Lili. Aty nuk është se ishte me tifozëri dhe kështu dhe shkoi shumë mirë e qetë, por ndeshja e dytë ka qenë në Rrokozhin, ka qenë derbi që luaj Egnatia me Luzin e Vogël, ka qenë stadium i plot.
plot. Dhe kur kalova atë provë, thash, tash i thash, jam më se aftë që të arbitroj ndeshje të tilla, nuk pata asnjë lloj problemi as nga tifozët, as nga asharja, as ofendim, as. Përkundrazi gjatë gjithë kohës i dukej pabesueshme dhe shpesh herë vinin në vij me mua që të shikonin që po i jep drejt, domethënë atë dhënien e ofsaidit apo jo. Dhe mbetën të kënaqur, domethënë dhe në përgjithësi nuk kanë pasur probleme. Thema se nuk jam vetëm unë që arbitrojnë kategori 2. Kanë dhe shumë vajza të tjera dhe Nikoleta ka qenë në disa ndeshje, por herë hasim me vështirësi, po jo problematika shumë mdhaja. Kupton që siç kanë meshkujt, me meshkujt irritohen akoma dhe. Duke qenë se edhe ndoshta rëndësia është pikërisht kjo që të fusin gjinin femëror pas problemit. Unë mendoj se sa më shumë të futet gjinia femërore, aq më shumë do zbutet ashpërsia. Nikoleta, duke qenë se po flasim për ashpërsi dhe për themi edhe ndoshta dhe ato reagimit të mia tifoze. Sa kanë ndikim tek ky moment që tifozët të bërtasin, ofendojnë apo dhe japin një opinion tyre për një fall apo një rast dyshimt? Tani tifozët ndikojnë shumë tek ne. Në fillim fare ne udhtoshim kur dëgjoshim një çajtme ose një bërtitur ose diçka tjetër, por tani nuk e kemi shumë problem këtë pjesë sepse jemi mësuar. Edhe futbolistat në fillim fare vishin, na ofendonin, na shanin, por tani direkt ose tash katonin dorë keni, kemi më të thjeshtë. S'diskutohet, por ne nuk duam që ta tarojmë lojën, por duam ta zhvillojmë diçka të bukur, mos ta bëjmë më shumë. Që t'i japim dhe atyre të kuptojnë që neve jemi këtu për të dhënë atë që shikojmë në lojë, jo. Përveç eksperiencës. Mos ta shikonin atë gjininë se jemi gjinia femërore dhe përveç eksperiencës meshkuj femra, mos pasi edhe kurrizimet e meshkujve, arbitrat meshkuj kanë shumë më hershëm. Te femrat është i vonshëm si stam. As më tepër në dorë apo në tjanë që keni informuar ju. Ku është e ndryshimi dhe mjetë të themi një gjykimin kategorit parë ose kategorit dytë nga një femër dhe nga një mashkull në opinionin tuaj? Jo thjesht si arbitër femër, po edhe si ndoshta një sportdashta, po si atlet. Si e shikoni, themi, a ka të njëjtin impakt tek njerëzit? Tash ke këto kategoritë për sa i përket parës edhe Superligës, akoma nuk është bërë lejushme. Unë për veten time e kam si objektiv që e kërkoj me ashtu që të arbitrojmë në kategoritë parë dhe në Superligë, akoma nuk është bërë lejushme. E kërkoj për vetë faktin se mendoj se lojtarët janë shumë herë më të edukuar, janë shumë herë më të përgatitur, luajnë më mirë, mund të ndash faulet, çdo gjë mund ta ndash më mirë në këto kategori. Se nuk lejohet, ndoshta kërkon shumë eksperiencë apo ndoshta s'është edhe kanë besimin e durr. Por kërkojnë shumë eksperiencë, por unë mendoj se duhet ta fusin gjininë femërore në këto, por normalisht e kanë bërë akoma të lejushme, nuk e di as vetë pse. Federata akoma nuk ka krijuar besimin tek ne që mund të jemi tafta që të nxjerrim ndeshje futbolli ashtu siç duhet. Pastaj edhe dhuna dhe ekipet, sepse këtu në Shqipëri nuk është se shifet si lojë, po më shumë si fush betejë atje. Në fakt, edhe duke parë unë mendoj edhe reagimet e fundit ndaj apo edhe akuzën ndaj arbitrave, ndoshta është pak më është më lehtë të mos i aktivizosh femrat sa të jenë një arsye më shumë për folur. Mirë, po gjithmonë duhet të ketë një herë të parë, kështu që normalisht siç ishte një herë e parë që ne ishim të parat femra, unë dhe Nikoleta që kemi arbitruar kategorinë e 3-2, përderisa po arbitrojmë dy kategori që për mendimin tim janë shumë të tmerrshme, mendoj se mund ta kemi shumë këtë të arbitrojmë një Superligë apo një kampionat të zjarrta, më kupton Ortizën? Po, e kuptoj, ndoshta mund të nxjini shumë një ndeshje. Por emocionalisht, në qëse të themi i vendosin një ndeshje të rëndësishme, sa e përbaloni, sa e mbani atë nga kesë? Unë për vetën time nuk është se vuaj shumë pasi një vendim mund të ndikoj në rezultatin e ndeshjes. Unë mendoj se do tjetë shumë më lehtë për ne femrat që të arbitrojmë në këto kategori. Sepse nëse ti arbitron në një kategori 2 apo 3 që ke presione nga më të ndryshme, të sharje, ofendime që normalisht sa do e fort t'i esh, do të ndodhi një moment që ti do ndihesh e dobët dhe do kontraktohesh, do t'a humbësh. Unë mendoj se në kategorinë e parë, të paktën në të parë, një në Superligë, sa të kryohet ai besimi, ju kanë ndodhur që të kemi pasur më të lehtë. Të kemi pasur presione apo edhe nga drejtuesit e të paktën klubeve këtyre në kategorisë parë, kategorisë 2? Kemi pasur presione nga më të ndryshmet, sharje, ofendime, por i kemi marrë si diçka që është pjesë e këtij profesioni dhe i kemi anashkaluar dhe nuk
Më brapa kanë ardhur dhe na kanë thënë, jeni edhe më re, ndoshta edhe ka më shumë ndikime edhe. Unë nuk ndikohem shumë te kjo pjesë. Të them realitetin që nuk më ndikon shumë kjo pjesë, sa më ndikon ajo pjesa që unë duhet të përqendrohem në maksimum dhe të jap një vendim sa më drejt dhe të tregoj veten time në fush. Kupton, të nderoj veten time. Edhe normalisht lojtarët që luajnë lodhen dhe të jap vendime sa më të sakta, nuk preken fare tek ajo pjesa se çfarë flasin jashtë. Absolutisht fare. 90 minuta jam në lojë, jetoj me lojën dhe nuk ndikohen fare nga presionet që janë jashtë. Po jo nikëdo. U faktikisht më ka rastis asnjëherë në kategori 3 vetë, në kategori 2 që të kem presione nga jashtë. Ndeshën e parë që kam qenë në Ersek, jam duar trokitur nga gjithë stadiumi sepse u duket diçka e pabesueshme që një femër të vinte dhe të arbitronte në Ersek. Edhe më shumë kam pasur presion tek femrat. Ka qenë një ndeshje në Shkodër, ka rëndësi çfarë ekipi loste. Edhe që atëherë se në fillimet e mia un kam qenë kryesore. Pastaj jam bërë asistente dhe që atëherë kam thënë nuk e marr më bilbilin nga presioni që ushtroi një person nga jashtë. Dhe un jam akoma duke vazhduar duke i thënë Nikoletës që nuk duhet të dorëzohesh dhe nuk duhet të ashtu kaq shpejt sepse nëse nuk gabon nuk e se si të mësosh. Gjithsesi, po ka bën në thash në kampionat shumë përgjegjësi. Por duket po ndihet më mirë në këtë. Ndoshta ka më pak përgjegjësi, ndoshta ka më pak përgjegjësi asistente, po. Pasi, okay, mund t'i japësh një pozicion as lojë të qenë apo të paqen. Por ndërkohë që kryesori ka shumë ngarkesë dhe shumë presion kam përshtypjen. Po, përgjegjësi në ndeshje. Kryesori mban 50% të përgjegjësisë lojës, asistentët mbajnë nga 25%. Ndoshta diçka më pak kam përshtypjen, të paktën me 25%, sepse ne jemi aty për ndihmuar kryesorin. Kryesori është ai. Megjithatë dhe ofsaidi nuk është asgjë e kollajt për të. Jam dakord se pasi mund është një moment. Për mendimin tim, unë dëshira ime dhe ajo e para që erdhi kryetari kolegjumit Servetim kërkoj për kryesore faktikisht, sepse isha shumë mirë fizikisht e përgatitur, në formë të mirë fizike, edhe unë e nisa me shumë qef dhe e shikoja më me kënaqësi pjesën e kryesore se sa të asistentes. Edhe kur kam hyrë asistente, ofsaidin e kam pasur fobi. Edhe e kam perfekcionuar deri diku, mendoj unë me atë time, nga që e shikoja se diçka shumë vështirë dhe gjithmonë përqendrohesha vetëm tek ofsaidi. Kupton? Cila ka qenë ndeshja që për të dy vjen kjo pyetje që keni pasur më shumë probleme apo keni ndjerë atë ndoshta edhe ndjen faj për ndonjë vendim të caktuar apo edhe nga presionet e jashtme që keni pasur më shumë problematik në ndeshje. Unë faktikisht nuk është se më ka ndodhur që të kem pasur ndonjë rast që shumë problematik dhe të jem menduar më mbrapa dhe të them se hobobo si se dhash. Unë kupton, kanë qenë gjëra të vogla që më kanë shpëtuar, si thua, po, më kanë qenë, po, bravo. Por që i kam parë, i kam kuptuar, po thjesht ka qenë ajo pasiguria për ta ngrejtur. Nuk është se kam pasur ndonjë anullim goli në i gjë kështu. Koleta e ka pasur një rast. Unë e kam patur një rast në kategori 3, që anullova një gol, që ai kishe qenë i pastër. I pastër, shumë i pastër, po. Ka qenë me vllaznin. Nduket? Ka qenë vllaznia B me Valbonën. Edhe që ky gol ndikoi tek rezultati i ndeshjes. Ndikoi tek rezultati dhe lojtarët u treguan shumë të sjellshëm, nuk patën asnjë lloj kontestimi ndaj vendimit të Koletës dhe më ka bërë shumë përshtypje. Shkodra. Po ti ishe mashkull arbitri që dhanë vllont? Në Shkodër unë shkoj me shumë kënaqësi, sinqerisht. Shkodra është janë jashtëzakonisht mirë. Si lojtarët femra edhe meshkuj. Është ekipi kampion, është ekip që cili ka lojtar profesionist, nuk është. Po. Në Shkodër jam shumë e kënaqur, domethënë me Shkodrën. Kur pash dhe rastin e Koletës që dhe unë vetë si kolege, domethënë e pash që vendimi Koletës ishte i gabuar, si pash domethënë dhe sjelljen e lojtarëve thash kur nuk patëm probleme me këtë lojtar në një ndeshje si sot, do të kemi më probleme. Sepse në momentin që bën një gabim, gjithmonë njeriu mundohet që ta korrigjoj për një herë tjetër dhe nuk ka ndodhur më me Koletën kjo gjë. Unë nuk kam pasur probleme shumë të mëdha, por që nuk mund të themi se s'do kemi, ë? Absolutisht. Asnjëherë nuk themi se jemi perfekte dhe kemi mësuar, sepse ky profesion një jetëtor do që të mësosh. Sa që është niveli ndoshta edhe është i ulët i kampionatit, por edhe janë arbitrat femra të rralla. Sa janë shansë të rallë që një arbitër femër në Shqipëri mund të jetë në Super League dhe ndoshta të shohim të jashtë të marrë një
gjykoj edhe ndeshje të kampionatit. Po, për sa i përket stemës FIFA-s, që të gjitha vajzat do ta marrin stemën e FIFA-s, thjesht është arsye moshe sepse akoma nuk e kanë mbushur, vetëm një vajzë e ka marrë nga vajzat tona, Fationa Borova, e ka marrë stemën e FIFA-s sepse ajo ka goxha, u bë 7-8 vjet, është pionere si thuaç në këtë profesion, po mendoj se që të gjitha vajzat do ta marrin stemën e FIFA-s. A ka shanse që të gjykojnë ndeshjet e ndërkombëtare të me femra pasi të meshkujve? Patjetër që do ketë shanse, pse mos ketë. Asgjë s'kan më shumë se sa ne. Absolutisht. Po, sepse Fationa Borova që ka stemën e FIFA-s ka arbitruar ndeshjet eliminatore të botërorit të femrave. Una për veten time akoma se kam mbushur moshën, sepse për të shkuar në FIFA, për të marrë stemën e FIFA-s duhet një moshë të caktuar dhe duhet të kesh përgatitje fizike. Përgatitjen fizike nuk e diskutoj sepse atë e di që e kam, por thjesht po pres moshën. S'keni moshë. Shumë të reja, që çika vajzat. Është moshë, domthon vite eksperiencë apo moshë si moshë, jo vite eksperiencë, moshën, sepse po vite eksperiencë ka as sekretar. Tani vite eksperiencë besoj se do ketë në shtetin tonë që zgjidhet kush është arbitri që ka eksperiencë, kush është më i përgatitur, kush ka marrë ndeshje më shumë edhe është i aftë që të bëjë edhe jashtë, sepse është ndryshe futbolli këtu, është ndryshe jashtë. Edhe besoj nga kjo anë shikon federata. Si po zgjidhen arbitrat në ndeshjet, paktën tek për femrat? Si po zgjidheni me short apo cakton me cakton? Jo, si shorti besoj është heshtur. Caktohen nga vet këto të federatës i ndajnë në përkolegjume dhe në bastë... Si do ishte me mirë, me short apo me caktim? Më mirë do ishe me short. Jo, për mendimin ti më mirë me caktim se sa me short. Sepse në short mund t'i bjej dikujt që nuk është... Mund t'i bjej një vajze që nuk merë as norma, as mund t'jetë një... Për gjithë si, fakti që është aty do thotë që... Po mirë, shiko, selekcionohen ka të mira dhe shumë të mira, pashkasën e vajzat nuk kemi ndarë akoma në kategori si që janë ndarë meshkujt. Që një mashkull arbitron kategori 2, janë të ndarë veç kategorisë parë dhe Superligës. Tek ne femrat akoma nuk janë ndarë. Jo, me këtë mënyrë them shmanget ato. Unë nuk jam dakord me Edje Shorti, sa jam dakord që të ndahen me pas. A ka do dile diku tjetër, duke qenë se është me përcaktim. Mos të thosha dikush me më shumë ndeshje dhe dikush më pak, ndoshta jo me merit, ndoshta edhe me ndërtyrje. Po mirë, këto gjëra ndodhin kudo, nuk ndodhin vetëm tek profesioni jonë. Këto gjëra, pak najësit janë kudo, ndodhin. Por që ne femrat kemi qënë deri dikut privilegjuara. Kemi marrë ma dje ndeshje, kanë ndëjtur meshkuj që janë, kanë vite që, pak përsa i përket kategorisë dytë, kanë ndëjtur djemë që kanë goxha vite eksperiencë dhe me zipresin që të marrë një ndeshje në kategorisë dytë, ne kemi pasur luksin të arbitrojmë ndeshjen kategorinë e dytë. Duke qenë se jeni nga Durrësi dhe përgjithësisht jeni arbitrit të kolegjumit të Tiranës, ju caktojnë ndeshjen në Durrës? Faktikisht unë kam kërkuar shpesh herë që pse ne të mos arbitrojmë të Utën apo meqense ne jemi Tiranës, nuk na kanë sjellë shpesh me të drejtën. Ja 2-3 ndeshje kemi pasur. Kam përshtypjen po. E shikojnë që nuk duam të caktojmë në Durrës sepse mos mbështesni Durrësin, po kjo gjë nuk ndodh asnjëherë. E sigurt se ndodh? Nuk ndodh asnjëherë. Unë nuk e shoh. Po kam përshtypjen që pavarësisht profesionit, çdo kush e absolutisht unë nuk e shikoj me atë sy fare. Unë futem në fush, shikoj ç'a janë vendime për të dhënë dhe nuk matem fare që të shikoj Poloz të Uta apo Poloz Vllaznia. Ne është një fakt është në kampionatin në zgabam çek. Që cakot arbitri një ndeshje dhe i vllai ishte futbolist. Edhe para fillimit të ndeshjes arbitri largohet, le. Kuptoj. Le ndeshjen thjesht për të mos pasur probleme me në vim pasi kishte të vllain futbolist. Po ju nëse ju rastis një as e tillë themi, okay, ju caktuan Durrës. Po. Ju tha që s'ndodh. Po gjithsesi ka përshtypjen edhe nga tifozët apo marrim rastin e Nikoletës që ka qenë nxënëse Mishërisë Sportive. Për shembull të qëllojë të gjykoj shkollën në Mishërinë Sportive në Durrës. Ose edhe një themi duan në kavaj apo në lushnje, Mishërinë Sportive. Shiko artistën, po ndërhyj unë tek kjo pjesë përpara se të flas Nikoleta. Për sa i përket strategjisë që ne njohim në fushën e unë të atletikës dhe Nikoleta në hedhjen e shtizës, unë dhe Nikoleta mund të jemi shoqe, po ama në garë nuk mund bëhemi shoqe. Dhe në arbitrin nuk është arbitri, okay. Nuk ka drejtësi, por gjithsesi ti mund ta mbështesësh shoqen, ti japi një vendim të paqen për mendimin tim. Tashi
Shko, është gjatë jetës flasim këtu në studio, gjatë jetës kam vështirësi të jesh në gjykosh ndeshjen e shkollës që kishim parë. Jo, flas. Tani unë e kam ndarë çdo gjë. Shoqëria është jashtë 90 minutëshit. 90 minutë që unë nuk shoh as shoqërinë as gjë, unë vetë shikoj lojën. Nëse është për ta dhënë për shoqën do ta jap. Nëse është për ta dhënë kundra do ta jap sepse aty është lojë, nuk ka shoqëri. E njohim këtë pjesë shumë mirë, më fal se ndërpreva, sepse jemi të stërvitur te kjo pjesë. Po merak. Ëh? Jeni ju për të folur, mund të vazhdoni. Faleminderit. Ne e njohim këtë pjesë për arsye sepse jemi shoqe edhe në atletik. Kemi qenë shumë shoqe për shembull dhe normalisht kur dalin nga nuk do lë shoqen dalin e para, do dalun e para. Kështu që kush ka aftësinë për dal për para do dalë. Dhe kjo aty shikon veten e vet të tregoj sa aftësi ka aty. Ju t'japi një vendim gabuar, sepse edhe ne vëzhgohemi. E that e përmendet edhe disa edhe ju ka shaj ofendime, ka presione me radhë. Si presin dhe sa ju ndjekin familja, pasi besoj që do jetë lehtë për familjen të vitin që ju ndjekin ndeshjen që keni. Jo, familja nuk vjen fare, biles unë nuk i kam dëshirë fare. Edhe kur bëj garat e atletikës nuk kam qenë fare që të kem prezent familjen, sepse më duket sikur nuk më ecën gara. Edhe në ndeshje nuk dua fare të kem familjar. Në fillimet e mia familja më ka qëndruar pranë dhe më ka ndjekur në çdo ndeshje, por tani nuk vazhdoj dot me familjen sepse familja di që e kam krijuar atë sigurinë dhe nuk është se kjo për pas themi mbështetje më shumë emocionale apo ndoshta edhe për këtyre ndikimeve të jashtme. Po tani mendoj sepse ne jemi rritur profesionalisht edhe kemi shkuar në kategori më të lartë dhe përgjegjësia është më e madhe dhe nëse një prit mund të jetë nga mrapa sigurisht që ne mund të kemi emocione dhe mund të ndikohemi shumë. Ose një sharje, një ofendim nga jashtë, familja është aty dhe mund të kalojë në diçka personale. Që prandaj më mirë është që familja mos jetë në stadium, mos jetë prezente. Megjithatë, familja pak a shumë i ka marrë parasysh këto gjëra, se përderisa shikohet futboll, shohin dhe arbitrat meshkuj, normalisht si shajnë arbitrat meshkuj, normalisht shajet edhe... Ndoshtë pak më shumë femrat kam përshtypjen, pak nëse pse, për femrat që gjykojnë në kategoritë, do më në të parën dhe të, do më falë të të dynë dhe të tretën, pas e nivele shumë më i ullet dhe kampionatit është nuk është se ka këtë cilësia, po. Po të femrat, një gjykojnë dhe vajzat. Po. E tha që është nivel shumë i ullët, por ndryshimi do me të meshkuj, vetë themi kategorisë të tretë dhe kam kategorisë partë femrave. Femrat një kategori kam, po që si kush ndryshimi temi, i sjelljes nga anë sjellës sportive të sportistëve, të futbollistëve? Shikorti se në momenti që dëgjon një mashkull që shanë me një fjalor të pisët, ndoshta nuk të bën dhe ai shumë përshtypje, sa mund të të bëj përshtypje kur e dëgjon nga goja një femra. Unë kam asur shpesh ofendime tila nga vajzat, dhe aq më tepër që i shikoj dhe në atë syrin që janë shumë të vogla, shumë të reja, vetë mosha që unë kam, jam 38 vjeqa, skandalizohem kur dëgjoj një femër që shanë dhe ofendon në atë loj fjallori. Dhe prandaj unë e quaj që është shumë e rezikshme dhe shumë katastrofë që të arbitrosh. Për vetë faktin se janë femra, duket shumë vulgare mënyra që flasin edhe nuk i ka hije fare një femre në fush. Haq më tepër në një rast që më ka ndodhur në Shkodër më ka ndodhur faktikisht, arbitri kryesor ishte djalë, e kishim bërë kastile këtë mikse që të mos kishim probleme, me qënë se gjinia femërore me gjinin femërore si ku irritohen më shumë me njëra tjetërën, por dhe me atë që ishte djalë kam parë disa veprime shumë skandaloze dhe kam thënë që shumë herë më mirë është të arbitrosh tek meshkujt sepse një mashkull ndoshta i ka hije deri diku. Po që si edhe pa femrës sepse e kemi dëgjuar shpesh nga meshkujt fjalorin, kështu po ke një femër është katastrofë të dëgjosh sharje dhe ofendime të tilla. Edhe aq më tepër që një femër të godasë një femër apo të kapet për flokësh apo raste. Greta ju tha që domun jeni atlete, jeni studente me radhë për fizikulturën më saktë edukim fizik. Gjikoni futbollin, a keni tentuar një të luani futboll? Po, në fillimet e para kam tentuar që të los futboll, po jo thjesht që ta shikoja si një profesion. Thjesht më pëlqen të loja futbollit, por më pas kur zgjodha këtë profesion, sikur s'është që jam më e apasionuar që ta los si loj, por më shumë që ta gjykoj. Sa
është ka thatë ju mëzi prisni që të caktoni diku. Ajo presioni apo ajo emocionet para ndeshjes dhe themi a keni lehtësim apo ajo kënaqësia kur përfundon ndeshja, pasi ndoshta edhe ngarkesa është më e lartë në 90 minutë. Ngarkesa e të marrit të ndeshjes që në momentin që lajmërohem, të paktën mua më ndodh kështu, që në momentin që më lajmërojnë telefon që Ortisa nesër jenë filan ndeshje, të natën nuk më zgjumi nga emocionet se çfarë problemash do ha, si do më shkojë ndeshja, si do më shkojë. Do nuk kok bluan ofsaidet, faulet. Bravo. Një natë përpara ndeshjes un nuk arri dot që të fle ashtu si duhet. Mbasi mbaroi ndeshjen, që kthehem në shtëpi atëherë flo e qet. Sepse është përgjegjësi. Do mundohesh që të mbash një lojë sa më të mirë, të japësh një vendim sa më të saktë. Deri në 90, deri sa mbaron loja 90 minuta, unë ndjehem në atë gjendjen emocionale që o bo, si do shkojnë ndeshja, o bo, mos ndodh në një situatë e vështirë, o bo, dhe ku përfundon ndeshja, them shqyqyr që... Okej, keni profesionet tjera, keni punë tjera, por a justifikon kjo angazhimin në këtë sport, ndoshtë edhe me shpenzimet, apo edhe transportin, pasi edhe jashtë qytetit gjykonit? Shiko, pagesat nuk janë të këqia, por aq sa neve jemi, domethënë në aktivitet, janë më se të justifikueshme. Pagesat janë shumë të mira. Por ju një kreta pasi, okay, janë të justifikueshme, por zotave me faktin që stërvitin pra të punë. Nuk është se keni vetëm 90 minuta me... Nuk e kemi parë këtë pjesën, prandaj që arbitrimi është një punë e dytë. Nuk mund të thuash se mund të mbahesh me arbitrimin. Kupton? E kuptoj. Po gjithsesi, thash, është edhe angazhimi, dhe ajo angazhimi është, por tani është kthyer pak edhe çështja pasioni, më kupton? Dhe nganjëherë kemi edhe ndeshje që nuk mund të paguhemi fare, janë ndeshje miqësore që normalisht do t'i bëjmë ne, se s'ka kusht t'i bëj tjetër. Por që e kemi të domosdoshme, të paktën unë e shoh të domosdoshme që të paktën një herë në javë unë duhet dalë në fushë se s'bën. Me pagesë apo pa pagesë nuk ka rëndësi. Kam një pyetje për Nikoletën, e kishit më të thjesht kur garonit në garat për hedhën e shtiz, apo kur jenë në gjykim? Kur jam në gjykim. Është shumë herë më mirë në gjykim se sa në sportin ku kemi qënë. Pagesat janë shumë herë më të mirë aktu se sa në atletik ku jam unë. Jo të pagesat, po edhe ndjeni, si ndjeni më mirë nga në temi nga kesës, pasi të garësh vetë apo të kesh presionin e disa njerëzve që, domë, presionin e garës për disa njerëz që garojnë aty. Për mendimin tim është më mirë që t'arbitrosh. Unë kam qënë për edhe shtiza atleta 4 vjetë me mjeshtrinë sportive dhe nuk është se kishe na e konkurencë sepse u shifte si një sport që nuk ishte për femra. Pagesa s'kemi qënë paguar farë nga bashkia, por thjesht e bonim, sepse ishim detyruar nga shkolla që ta kishim... Bënjë një sport. Po, që të bonim një sport të caktuar. Këtu nuk është thjesht që po shikojmë arbitrazhin si një pagesë, por ne jemi mësuar tani. Edhe nuk është se më mirë e jetojmë lojën se sa kemi përgjithë. Ndërkohë ju jeni për vazhdoni shkollën për eduk fizik. Po. E shkoni vetë një mësuese kemi një tarf me të tanishëm apo edhe të lagët, pasi apo do të vazhdoni një me eksperiencën e arbitrës. Jo, ne thjesht un po marroj për edukim fizik, por nuk është se e shoh vetëm për mësuesë fizikulture, sepse ne në shtator un dhe shoqja ime Ortisa do të bëjmë një kurs trajnimi për trajner futbolli. Edhe më shumë e shikoj veten te ky profesion se sa tek një mësuese fizikulture. Është më tërheqës apo është më lehtë? Më tërheqës edhe më fitimprurës është. Është shikota në aspektin e financiar. Po. Se përderisa sa po vim dhe do rritemi nga ana profesionale, normalisht edhe pagesa do të jenë më e sa dhe një kryetë që do të vazhdojnë një kurs për trajnere. Po, kjo është një risi e re dhe kjo që... është një ndryshim, themi, shumë i madhë, shumë nga t'jesh arbitër me trajnere. Pas e ndoshta edhe duhet sa njohuri më shumë teknikët e... Po, pikërisht kursin që do zhvillohet, për këtë gjë do ta bëjmë që të njihemi domethënë me teknikat e lojës. Teknikat e si duhet të ndihmojmë. Ai ndihmon të qenë arbitër pasi shikoni edhe ndeshjen, shikoni edhe Patjetër, të gjitha kanë ardhur rradh, siç është pjesa e atletikës, nga atletika ka kaluar tek arbitrimi sepse vin rradh njëra pas tjetrës.
kemi qenë përgatitura fizikisht, i hymë këti profesioni. Nga këtë profesion të ashti do të kalojmë në diçka tjetër. Besoj se është një fushë është paka shumë, nuk është se... Gjithë si, kam përshqipën do të është më shumë, do më shumë angazhimin të qenë të trenjerë. Është diçka që neve në arre syri gjdo ditë, më kupton? Përveç faktit që varë syri... I paka shumë i kemi parë dhe ushtrimet që bëjnë gjatë programit servitor lojtarët edhe unë shpesherë për shumë të utën e dursit e kam djekur, e kam parë. Kupton? Edhe vetë në futbollin ndiqni? Në atletik, futbollin ndiqni. Fakti që do vinë për arbitrin, për trajnerin. Shumë ndeshje futbolli, më shumë ndjekim veprimet që bën arbitri sesa loja që zhvillohet. Vetëm nëse do jetë ndonjë ekip që jemi shumë tifoze, siç jam unë për shkak të Barcelonën, atë po ulem shikoj ndeshje, nuk merrem fare me pjesën e arbitrit. Kur shikoni ndeshje si tifoz tashmë, dhe jo si arbitër, pasi në momentin që shikon e shef në televizor apo në stadium. Deshe thoje që ndërhyni dhe juve të gjikoni ato veprimet e arbitrit. Po, më saktë ndoshta edhe pa gjikoni këtë arbitër, pasi edhe jo në moment. Po, ka një vendimi që mund të jetë i gabuar, normalisht themi dhe ne atë mendimin tonë, por jo se mund t'i paragjykojmë në atë pikën që u bonami dhe... Shko duke qenë se t'ash, kampionati këtu në Shqipëri... Përsa i përket gabime një gabim i vogël mund të rashët e bëri me Kastile, po pra, i favorizoj këtë në dëmës i tjetës. Po, për gabime për gjëra këshu pasaj që janë... Dhe ko, po t'a bëni vetat e gabim? Cilin gabim të është ti? Gabimin me tendencë, atë të bëjt me tendencë, apo të... Qo se gjykoni një gabim të njikës arbitrë, njikës ndesh? Unë nuk gjykoj gabimin, thjesht e diskutoj, që ishte kështu dhe nuk ishte kështu, por jo ta gjykoj dhe të tem që... Sepse, vendimet gjykoni janë të diskutuar. Sepse ajo që i ndodhe ati, mund ndodhe dhe mua nesë, dhe në në kanë ndodhe. Sepse, ndryshe e shef arbitri që është në fush, ndryshe e shofim në live. Shiko, të shikosh lojën dhe të shikosh arbitrin nga podiumet, apo është duket sikur është shumë e thjeshtë, po është një gjë krejt ndryshe kur ti aty në fush. Po është nga kesa është shumë kollaj që ti, po, sepse është përgjësia është e gjitha jona e të katërt veneve. Kështu që duke qenë se Nikoleta e tha që është për punë duhet alit prapë punën e trenjerit. Fakti mund të hynë trenjer hynë në kurs trenjerëve merr një licencë, merr një për trenjer. A është e letë gjesh ekip, pasi të themi ekipet e femër, kam shqipë që edhe ekipet e femër kanë trajner meshkuj, një pjesë kam dhe disa që kam parën. Ka dhe ndimë se femër? Po, po, ajo e jona kjo, shë për hë, dhe mundohemi që të hapim një ekip, pak të nuk me Koletën që jemi të kompletuara me njëra tjetërën, dhe bashkëpunojmë gjithmonë me njëra tjetërën, mendoj se edhe ne mund të hapim një ekip tonin. Unë mund të jem trajnere, Koleta zëvën trajnere, a varë se si do t'i ndajmë ato dhe tyre tona. Pa s'ka ndarë, akoma për... Me që se unë jam që të më madhe dhe do t'a lëmë shpejtë se sa këto kanë akoma për para, për bërë. Do të përfitojnë. Po, këshu që e ndava këshu thjesht për momentin, nuk i djetë se si mund t'a ndajmë më vonë, por që ne nuk do t'a kemi të vështirë, për desa jemi dy, do t'a kemi aq mundësi sa të formon një ekip toni, një ekip fëmish. Pasaj ndoshta më vonë që të rritemi në ana personale, mund të kaloj edhe në një ekip shumë të mirë, për shumë mund të kalosh një zëvën stranjera, apo varet se sa... Si që kanë ekipet e femrave, kam përshqipë kanë trajner mjeshkët dhe zëvën stranjera. Do tjetë lejushme që duan të fusin femrën, ashtu si që na futën dhe në arbitrim, duan të fusin dhe të kjo pjesë, ne do t'jemi të gatshme. Ndim se kam përshqipë një anë dhe femrën, nuk është prish, nuk është kanë dhe një kusht. Sepse është ajo është... Duhet të bëhet pa tjetër 50-50, 50% t'jen meshkuj dhe 50% t'jen femra. Nësë ndoshta shpa këtë e pruar kësi si idjet, pasi ka kjesë në të qëtë. Se sa do realizohet nuk i djetë, por që... Se kam shtumë që edhe në kamerat e huajnë, kërës është kjo shifër. Shiko, në botë femrat kanë marrë bilin. Shui që... Janë kamerat, ndoshta në kamerat në Gjermania, po ndonjë në Anglinë. Ne nuk po themi që të marrim bilin, po të paktën ke kjo pjesa asistentes, pse të mos jemi edhe neve në Superliga, apo në kategoritë parë. Do kishit të temi... Gjithmonë mikse, jo vetëm femra. E kuptar pasjetit, kështë ndodhe në kamerat tjera. Sa letë ose sa vështi do ishte për ju nëse do ishte në një ndeshje cila vendos titullën për një ekipit nga kategoria? Që një vendim e tjilë mund të këtë pasuar e gjatë të mëza për ekipet në fushë. Të ashtë i...
Përderisa rritesh, domethënë profesionalisht dhe shikohesh domethënë nga specialist për të gjykuar dhe vendosesh për të gjykuar një ndeshje të tillë, do të ndodhi që mund të japësh dhe një vendim të gabuar, ëh? Por që të mundohesh të japësh maksimumin në fushë. Përgjësia. Do ndodhi siç i ndodhi tjerëve. Pak të në Shqipëri ndodh që edhe po gabove me dy të ndeshje e kalon atë ndeshkimin. Do të shkohesh edhe kaq. Së diskutohet, por Federata Shqiptarë këtë vit ka marrë shumë masa për ne, masa ndëshkimore për ne arbitrat, sidomos për gabimet e fundit që janë bërë, sepse shumë arbitrat FIFA-s janë dënuar dje në fund të kampionatit që mos të arbitrojnë më. Ju keni marrë ndaj masa ndëshkimore? Mua nuk më duket normale që të vi një arbitër i huaj dhe të arbitrojë. Po momentin që s'ke, momentin që s'ke garanci dhe besim të ke shqiptar. Po s'kemi, pse të mos kemi garanci dhe besim të arbitra tanë? Kemi arbitra shumë të shkëlqyer. Pse? Pse të mos kemi neve besim të arbitrat? Fakti që janë arbitra do të thotë që janë shkëlqyer, pasi momentin që dënohet nga vetë federata që ka saktuar, do të thotë që diçka nuk ka shkuar. Mund të duket vendimi i duhur ky, megjithatë, kjo është diçka që i takon federatës, nuk na takon fare neve të merrem me këtë pjesë. Por që nuk më duken më mirë ata arbitrat se sa arbitrat tanë për të arbitruar një ndeshje si kjo. Është më shumë çështje besimi dhe një ashmërie se sa nuk ishte asgjë më shumë ai arbitër nga arbitrat tanë. Nuk pash që dhan ndonjë gjë më shumë se sa arbitrat tanë. Po ti hedhi me sy për ditëshëve sportive që gam gjesi në dag 20 klasë për. Asnjëherë nuk naqen me vendimet që japin arbitrat. Por problemi është që emocionin në fush vetëm arbitrat e japin, emocionin dhe bukurinë në fush ato e japin. Se sa i drejt apo sa i padrejt është ai vendim në fush, më kupton? A jetë më shumë edhe komentet dhe vazhdimësisë. Nuk mund ketë perfekcion në këtë loj profesioni, nuk ka gjyra të prera. Të prera. Ju si arbitre. Sepse është një qita të sekundit vendimi. Dhe ishtë më mirë të kishtë teknologji, që ti jo, të sakton të apo dhe të lente në teknologjin, jo më këtë spontane të dhënë të vendimit. Mua do më pëlqente si që është me arbitra, jo me teknologji, nuk do më pëlqente. Se thash, emocionet në fush gjithmonë i sjell arbitri. Po jam këtë? Edhe unë mbështes mendimin e shoqes time. Nuk jam dakord me teknologjinë. Do më pëlqente që të ishte me arbitra, siç. Atë duke qenë se edhe minutazhet po e vjen fundi, do doja nga ju një fjali apo një themi kërkesë për sportdarësit që vijnë pak në ndjekin ndeshje qoftë në kategoritë të 3 dhe 2 apo edhe në të moshave, në të moshave. Po sjellin pak në sportive. Po, u them domethënë që të gjithëve që ta marrin lojë ashtu siç është, jo fush betejë, të mos merren shumë me pjesën e arbitrit, të shikojnë disa gabime edhe tek lojtarët, sepse nuk janë gabime të gjitha të arbitrit që mund të hidhesh gjithmonë vetëm arbitrit, duhet të shikosh se sa po japin ato lojtarë në fush, pastaj të vish të kërkosh llogari pastaj tek arbitri apo tek për mendimin tim duhet ta shikojnë si lojë, jo si fush betejë. Është lojë, u dha një vendim, i gabuar apo i gabuar, çrën si ka u dha dhe duhet respektuar ai vendim dhe kaq. Jo Nikoleta? Për mendimin tim unë ju bëj thirrje gjithë tifozave që ta shohin imazhin femër jo thjesht për bukuria aty, po thjesht që ka ardhur për gjykuar të ndeshje dhe ajo do t'jape 90% të diturisë sa që din, sepse 10% që mund t'jetë dhe emocion që mund t'gaboje. Edhe thjesht zbutën gjakrat që mos t'ketë më shumë, t'ketë shumë ofendime, sepse ne jemi femra, nuk është që është e hishme për një print që t'ofendoje një femër në fush që mund t'jetë vajza e saj. Apo nën. Ose nëna e saj. Dhe ti. Për mendimin tim. Unë, për shumë që i has të probleme që jam djem nga 20-21 vjetë, sa që është aktualisht djalim i madhi, 21 vjeç kam të madhin, 17 voglin, e normalisht si mund ndihem unë momentin që një djal 21 vjeç mosha e fëmis. Më hidhet, më shan, më ofendon dhe më shef me atë syrin si kur jam, më kupton? Atë Nikoleta Prenga dhe Ortisa Bazi, ju falenderoj që ishit sonte të pranishme në studio, ndapta ato shqetësime dhe pak emocionet të temi rrugës tuaj drejt kësaj karriere si arbitre, por edhe mesazhet që luat në fund, që lat në fund për tifozët. Faleminderit që ishit në studio dhe rishifjen në emision tjetër. Natën e mirë. Natën e mirë, faleminderit.